Dhe që Ukrajinës sigurisht duan më shumë njerëz për të mbrojtur. 500.000 ushtar, thanë dhjetor Zelenski, na duan, por fakti që firmos një dekret për këtë do të thotë që vullnetarisht nuk i bashkohet më njerëzit në luftë? Jo vetëm që nuk bashkohet, po ka një numër shumë të madh atyre që largohen. Ka pak të kam me 10 ramire që kapen çdo vit, çdo ditë, çdo javë në kufit e Ukrajinës duke u përpjekur të largohen nga Ukraina. Dje pash një lajmë që ata që ishin mobilizuar që në muajt e partë luftës ishin vullnetar pristin të që mobilizoheshin në javën në vazhdim, sepse mendoni që ishin të lodhur e dërmuar nga dy vite ca luft. Pra në përgjithësi Ukraina është në një pozicion të vështirë, si të është në masë të madhe. Numëri i përqindja e vdekshmërisë atyre që janë në fondën e betejës shumë e lartë, si të mos nga ana e Ukrainës, dhe kë ka bërë që një pjesë madhe e atyre që u mobilizuan në fillim dhe që menduan se lufta mund mbaron dhe shpejt të shonjë që lufta është jo vetë që për mbaron, po bëtë shumë e vështirë për Ukrajinën dhe ka bërë që të ketë gjithmonë në pak vullnetar nga ana Ukrajinës dhe para disa muaj ishë Zelenski mundua të rekruton të gjithë Ukrajinësit meshku që ka nikur nga Ukrajina, po që ishte një skem që dështojt, pak në deri tani ka dështuar, sepse është e vështirë në frontën e betejës është diçka e pamundur për të. Nuk e ke as kohën dhe as luksin, por për çfarë duan Zelenskit kaq shumë ushtar, sepse ti the pak më parë me të drejtë që duan mbi të gjitha për mbrojtje. Por ministri rus i mbrojtjes Sergei Shoigu tha dje se trupat ruse kanë arritur që të pushtojnë 400 kilometra katror territor të Ukrainës brenda këtij viti, pra në 3 muaj. E beson që Rusia ka përparuar kaq shumë në 3 muaj me një Ukrainë të vendosur në mbrojtje? Thuaj se është një shifrë e tillë, unë ndjek luftën, le themi, shumë në detaje dhe shoh çfarë duke ndodhur fshat në fshat. Ka pasur një periudhë rreth një viti, pak të viti kaluar, që nuk ka lëvizur thuajse asgjë. Të dyja palët ishin në pozicionet e tyre të zakonshme dhe ishte një luftë pozicionale që në atë kohë. Po sidomos pas rënies së Avdiivkës në fund të janarit, ushtria ruse ka përparuar pak, por në mënyrë konsistente. Pra nëse në vitin e kaluar nuk kishim asnjë fshat të marrë, sot nga Avdiivka janë marrë paktën 6-7 fshatra nga ushtria ruse dhe ndoshta nuk është 400 kilometra katror fiks shifra, po pak minimumi gjysma asaj që ka thënë Shoigu është, domethënë, sepse Avdiivka ka qenë zona më fortifikuar që ka pasur në Ukraina në 10 vite që nga 2014 që filloi realisht lufta në Ukrainë, ishte e pathyeshme në një farë mënyrë nga ushtria ruse ose nga forcat ruse, milicia ruse që kanë qenë në zonën e Donjetskut dhe Ukrainasit nuk kishin ndërtuar fortifikime pas Avdiivkës, me idenë që Avdiivka nuk do bjerë. Dhe pas Avdiivkës një seri fshata që janë me njëre pas Avdiivkës ka rënë të shmë. Sot, pak të 2-3 ditë e fundit, Rusia ka filluar sulmin dhe qëtë ditë Qasiviar, që deri vitit e kaluar ishte pa mëndush me që do arritet e kë Qasiviar. Jo vetëm që ka filluar sulmin, po ka filluar është 5 metra larë nga Qasiviar. Dhe supozojt që ushtria Ukrainasit do fillojë të rriqet nga Qasiviar dhe nga zonat e rrotull. Pra ka një përparim të vogël, le të themi, në teren, por konsistent nga ushtria ruse, gjithë që nuk ka ndodhur gjithë 2023. Në 2023, ushtria ruse ka marrë vetëm 8 km katror. Gjithë ajo luftë ishte vetëm për 8 km katror, që është një lagje e vogël e Tiranës në një farë mënyrë. Shtu që 400 km katror është shumë, me gjitha të do të shohim edhe në vazhdim.